Pse është rëndësishme për EBU-n që qytetarët të paguajnë për transmetuesin publik? Sepse është lidhje e drejtë për drejtë që krijohet ndërmjet audiencës dhe transmetuesit publik. Qytetarët paguajnë për shërbimin dhe pastaj shërbimi duhet t'ju përgjigjet qytetarëve në çdo moment. Edhe vetë politika redaktoriale është e pavarur nga shteti, kjo qëndron prapa kësaj ideje që qytetarët të paguajnë e shërbimi duhet t'ju kthehet qytetarëve me prioritetet ndaj qytetarëve. Menaxhmenti i ri i RTK-s është i zotuar që të punohet në këtë çështje